Të nderuar kolege, nderuar zonja kryetare. Tani, t'i rikthejmë edhe njëherë kësaj punës së çmimeve. Në mendimin tim, në gjykimin tim, këtu mund thonë sa dushi kemi bërë pa funde, kemi bërë pa esape. Kjo është një dramë ndërkombëtare, është e vërtetë që këtu është, ky është problem ndërkombëtar, është e vërtetë që në gjithë botën po ngrihen çmimet, por është njëkohësisht e vërtetë që gjithë bota merë masa reale. Nuk merë këshu arnime shtë vogla, si përfajsore, duke pritë se që për ndodhë muajnë tjetër, që farë ndodhë i mas dy muajve, as gjë e mbregullushme s'ka për ndodhë muajnë tjetër, as mas dy muajve. Kjo është një krizë që do të tërhiqet pak të në 2-3 vjetë. Aqë më tepër që edhe kjo që për ndodhë sot është pra përgjësi e qeverisë, a thu sigur kriza erdi thjesht nga Ukrajina se hynë disa tanke. Jo, më kriza ka muaj që është. Është në tregjet ndërkombëtare, ishte për efekt pandemisë, është për efekt të shumë mallrave që mungojnë në tregjet ndërkombëtare, kështu që kjo qeveri duhet ta kishte parashikuar këtë lloj situate. Ndërsa këtu ndodhemi gjithmonë në emergjencë, këtu ndodhemi gjithmonë përpara një fakti që është shumë i dhimbshëm, është ndërkombëtar, s'kemi ç'i bëjmë, ju japim nga një copë bukë dhe vazhdojmë rrugën, sigur s'ka ndodhur kur gjë. Duhet mbyllë kjo lloj politike, po se dëgjova kolegën këtu që tha një qeveri e përgjeshme, një qeveri e përgjeshme. Mendon 2-3 vjet përpara se ç'do ndodhi, nuk ka çfarë mendon edhe këto 2-3 muaj e ri që po vin përpara. E thon kët do të thoja që një nga këto elementet, paktën në sektorin e bujqësisë, i cili ishte thjesht i parashikueshëm, se çdo ndodhi, të gjithë dini që çmimet e inputeve kanë shkuar tre fish, po ç'bëm ne para tre muajve? I futëm dhe i shkel tjetër bujqësisë me masat që morëm për buxhetin e këtij viti. Edhe ajo do kishe mjaftu që të mos venim të TVSH 10% për inputet, që ta barazonim të TVSH-n për mallrat e shitura, ta lejmë pasaj subvencionet që duheshim bërë. Sot do kishim një bujqësi që jo që do prodhoj mangut një 30% këtë vit, po duhet a këshim stimulu që me rast në krizës të prodhon të një 30% më tepër. Këtu kemi pranverën për para dhe ptokat do mbeten pra papunuar dhe në vitin më të keq që ka Shqipëria për furnizime bujësore. Ky është parashikimi i qeverive. Gjëra tjera i bëjnë teknikët veri, ka bërë privatet, ka 30 vjetë në Shqipëri. Këtë që duhet bënd të qeveria, nuk e ka bërë. E me gjithat e, u them, prap nuk është vonë. Pse së është vonë? Se nesë mund tjetë dhe ma keqë. Dhe unë them, që tani, jo thjesht monitorim, qëfar bënd qeveria, monitoron në terminal çmime që janë, kur në fakt duhet të presim zinxhirin e rritjes, që në fillime, që në doganë, që në kufi, hajde të shkojmë të subvencionojmë edhe inputet për këtë punë. Dhe të marojmë punë fare, që të kemi një interes bujqit këtë vit dalin punojmë pak më shumë. Pse? Çmimet e bujqësisë në mënyrë të natyrshme do ngrehen. Dhe në qoftë se do i subvencionojmë, t'jeni sigur që një pjesë e tokave që janë djerë, do fillojnë, një dëmpë madhe ka bërë kjo krizë, bujqësisë Shqipërisë. Por më ndodhi gjë, kur çmimet ngrehen sipër, sigurisht shumë nga këto produkte që deri dje ishin jashtë tregut, do rifutën prapë në treg. Edhe kjo në një farë mënyrë do shërbejë si stimuj për të punu me mira hektarë. Po kur? Po kur t'i japim një stimuj të shirë. Ne po presim që bujqit tonë të marrin kredina për banka, për të punu tokën. Po asë njerë s'ka për ndodhë kjo punë. Asë njerë s'ka për ndodhë kjo punë. Qofë se do të adin që toka punohet me dy fish në qmi, jo të adin, po adin që të shkeme te, që nga 400.000 vjetë është bëtë 800.000 si mjetë, sigurisht që s'kam për të punu më asë një ditë. Të këthemi ke këto qmimet e energjisë elektrike. Shiko, e tha Berisha këtu. Berisha mund të ketë gjitha të punë të veta, alë të veta, po këtë që shë energjisë, tha disa të vërtet aktuar. Që vjetës shqitë energji, vjetës keqë managju kaskada, me shpresin që do binë shirat në vjeshtë, me shpresin që qmimet dërgëmtare do ullën dhe nuk do ngrenë, do dhe krejt e kundërt. Qovë se të këshim bëtë ca kontrata a fat gjatë, sot kompanijit e energjive elektrike në Shqipëri, do kishim ble energjia fat gjatë me 250 dolar. Sot shkojmë me ble me 500 dolar. Në qovë se do kishim managju mirë kaskat në drinit, do kishim nja 15 metra kub më tepër, 15 metra
atje vertikalisht hash më tepër në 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 hidrocentral të Fier. Faleminderit zoti Shehi. Nuk e kemi bërë kët, tani vim për dallë me këto muaj. Zoti Shehi, faleminderit. Fjalën e ka zoti Orion Braçe. 10 minuta në dispozit.